Është një i fundit, sot thuhet që nga Franca vjen për një maherët, po ashtu për cilin foli Artoni, a jemi në statë që me i marë si një seriosisht apo me i një rrugë gjithë? Jo, ndoshta fillimisht për rëndësinë e punës së komisionit parlamentar. Po dhe kuvendit në përgjithësi? Pastaj edhe i kuvendit, po sidomos të komisioni parlamentar, është ajo, si me thonë, nukleusi ku marrin formë çfarë do qoftë iniciative ligjore e të tjera. Edhe raportimet, natyrisht, raportimet e komision janë në funksion të transparencës, që u tha edhe këtu dhe nuk është ndonjë sekret apo fshehtësie madhe që nënkupton ndonjë dijet madhe për të pa që aktualisht nuk kemi transparencë, fare. Si pas mendimit tim, gjëja me madhe që ka ndodhë nga ana e qeverisë aktuale dhe e kryeministrit Kurti në relacion me dialogun është ajo që ju e përmendet krejt në fillim, pra për mua është qëndrimi madhor i ti për një ndryshim kursi në relacion me dialogun, sa unë e kuptova në atë qëndrim të shkurtër. Nuk e di a ka qenë i menduar mirë, a ka qenë i menqur, a ka qenë... Po thoni për këtë deklarimin e sotër. Pra, dhe tani duha të them që ky nuk do tjetë vazhdim i procesit të dialogut të mërshëm. Po ju ndërprej këtu, besoj që mund të dëgjojmë fix deklaratën, mund të transmitojmë në let deklarimin e Albin Kurtit nëse po flasim për vazhdim të dialogut apo për fillim të dialogut të ri dhe jo vazhdim të dialogut të vjetër. Nëse është e gatshme, mund të transmitojmë. Dhe ta kemi një diskutim në Kuvendin e Republikës lidhur me gjendjen e drejtanishme të procesit të dialogut të kaluar, sepse duhet të shohim ku ndodhemi sa i përket marrëveshjeve të dikurshme, zbatimit të tyre dhe ndikimit të tyre, ndërka që në takimin që do zhvillohet në Bruksel, nuk është takim i vazhdimit të dialogut. Është takim i parë në të cilën për herë të parë pritet që përballë ta kem presidentin e Serbisë, me cilën nuk jam takuar asnjëherë në jetë, nëse përjashtojmë tryezën me mbi 30 veta në shkurtin e vitit 2020 në konferencën e sigurisë që mbahet tradicionalisht në Munich të Gjermanisë. Pra, kjo është takim i parë dhe aty do të shohim se çfarë mund tjetë kapitulli i ardhshëm i dialogut. Është takim për dialogun e ardhshëm, por nuk është vazhdim i dialogut të mëhershëm. Dialogu i ardhshëm, jo vazhdim i dialogu të mëhershëm. Pra, nëse mundem të vazhdojmë... Vesh vazhdojmë një shlirë. Pra, pikrisht ishte thënë shumë qartë, me gjithë që unë ende nuk e kuptoj që ka do të thotë kjo, ta shetutje, do tjetë interesant, mirë po duke u ju referuar të gjitha deklarimeve të personave kyqë në bashkimin e Europianë. Dhe nëse ju kujtohet, konferenca për shtype për bashket, nërmet kryeministit dhe Zotit Borrell, a i thotë se është bërë punë e madhe, dhe ne nuk mund të ahudhim gjithë atë punë tutje. Dhe këtu tash do tjetë ajo përbalja filestare, që nuk do tjetë e vogël, si pas mendimit tim, mirë po për ne si qytetarët Kosovës, pa marë parasysh që a jemi në opozit apo në pozit, na intereson që qëndrimet e tila të qarta në këtë relacion për procesin e ardhshëm të jenë të menduara mirë dhe sidomos në aspektin e procesit negociator, gjithë shka që flitet, gjdo gjest, duke filluar edhe nga nuancat estetike, janë të rëndësishme në tavolinën e negocimit. Vazhdim i dialogut, fillim i dialogut të ri, injorimi asoj që ka ndodhë ma herët, tendencë për të fillu diçka të re, si e komenton.